Temperaturat e larta të pazakonta të kësaj pranvere kanë drejtuar qytetarët drejt bregdetit. Dhe pse jemi ende në muajin prill, plazhet kanë nisur të frekuentohen. Fundjava ka mbushur plazhet në Durrës duke shkaktuar fluks të madh makinash për orë të tëra. Qytetarët kanë zgjedhur të kalojnë fundjavën në bregdet dhe kanë qenë të shumë, këtë e vërteton dhe trafiku i krijuar në disa akse kryesore. Ndonse plazhet nuk janë ende gati, qytetarët kanë zgjedhur të shijojnë rrezet e diellit. Vetë qytetarëve të Durrësit dhe të ardhurve nga Tirana dhe qyteteve të tjerë, plazhet kanë qenë plot me pushues nga Kosova. Aksi rrugor, ura e Tajlanit Plepa dhe rrethrotullimi i Plepave ku kryqëzohen rrugët që vijnë nga Durrësi e Tirana në drejtim të plazheve të shumë të buz Adriatikut, kanë pasur ngarkesë gjatë fundjavës, kryesisht gjatë paradites dhe orëve të mbrëmjes.